Kërë në studio dhe kësa kemi ndje kur horoskopin që betet një nga rubrikat që nuk e di sepse pëlqejet ka shumë jo? edhe kjo pjesë realisht më ka ndodhur që njerëzit më kanë ndaluar dhe më kanë komplimentuar për pjesën e horoskopi sa mirë që e kemi. Ma më ndalën shpesh pikrish për horoskopin. Jo, realisht e të edhe nuk të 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 nuk Akrepi, i thimë. A, e mendova ndove të shik Lili. E mendova se më, më dësh pak kohë sa të lidhesha, duke qënë se është në distancë. Mirë më nëgjesi, Lili. Mirë më nëgjesi. Mirë më nëgjesi të gjithve. Mirë më nëgjesi. Ja, pra, unë jam akrepi. Akrepi je ti, por qëfar shenje është personajji ose lajmi? Ka në një detaj që mund të na i uh, tregoj këtë, apo jo? Ariolën, pyet. A, të pjusim ariolëm. Po, Rama, shfarë shenjë është? Kush? Kush? Rama? Rama. Rama gafore. A, Rama është gafore. Kështë që do të lidhemi me gafore. një lajmë që lidhet me Ramën për përverse me Lilin. Po, Lili. Ta i natë ja Ramës, pa? në të vijem, pësë t'ja di unë Rama, s'ma di Rama mu shenjë në horoskopë, apo berisha, apo... Shiko, që Rama të të mësoj, okay, dhe emrin, duhet të apë i dritare pa leje. Dhe nuk a? lë më vënd, pata zënë emrin goj. Plas për të përboj kënë lakon. Lili të të po. Rama lëmosh pedagogve, thot, javën tjetër u arrisin pagën vetë me 7%. Krujë Ministri refuzon të ullet në trujezë me pedagogët për gjetjen e një zidhje lidur me kërkesat e tyre të artikuluara ditën e mërkur në sheshin në Tereza. I vetëmi reflektimi Krujë Ministri të vëndit Edi Rama nga protesta e pedagogve ditën e djeshme është rritja e rogos me 7%. Shifër kjo, shumë larë nga jo që kanë kërkuar pedagogët ditën e djeshme në protest. Një varet sa e kanë rogën, Lili? Se nëse e kanë rogën shumë 10 milion lek, 7% që nuk është keqë. Oh. <laughs> nëse e kanë rogën 500.000 jo, lek, jo, është 35 e, lek. E pakar, jam, 15 e kanë rogën ata. 15, 150 mil lek? Kërkojnë të rritet dhe gjusë me asaj rogës. 15 milion lek. <laughs> ah, Sorry, a, pes më. Amë se dhjetë milionë. tani e ka pa që ishte humor. Po, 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 më falë, më falë. Lajë Gradus. Ndërko, ka reaguar uh, kreu i partisë demokratike se li Berisha dhe thotë të rritja 7% e pagave të petagogve Berisha rama arogant, u tha studentve paguani rogat e profesorve tuaj. Kreu i Partisë demokratike Sali Berisha ka shpreu në bështetjen për kërkesën e pedagogve që kërkojnë në rritjen e pagës. Duke folur në mbledhjen e grupit parlamentara, i tha se vendimi i qeveris për rritjen 7% të pagave të tyre është një qëndrim cinik dhe arogant. Po ja, mo Lili, nuk është, është ideja jo, jo fort interesante kjo, sepse nëse ti për shumëll ke 20 student për klasë, po ke 4 klasë, si ku nga 1.000 lek në dit ti marrë shtia tyre, e kuptonë? Si mund t'i marsh? Në rejavës. T'ja marsh student me më ty hynë në klasë me 1.000 lekë. A ullën kafe ata, duar një shërbim dhe pagojnë lekët. Petagogo aty, tak t'dera. Tak t'dera si t'na në ato buzë. Tak është fut 1.000 lekë, qenë fut të në cilë. Në një koti aty sa hynë të dera e... Fatura. Po, një koti nga ato të ndimave. Po, sto ishte ide e keqe, po pëlqeka. Me 90 student që ka për auditor, 90.000 lekë. Madje, madje, do kishte më dhe nëzënës të mërzitur, se do rini në bank të parë, se do një kamë dhe në lekët. Si po bëshka pra. ka. Po, po pastaj të ngrijen edhe këto, mësusët e shkollave nëndëveçare, do ishte... Se... Po mirëma, ta mund të lëmë që 500 lekë. Të ulim pak kostën. Shkollet shkollet një lekë. Ture 3% pagën, pastaj. Po. Pa. Alibej nuk e një berishën. Presidenti Begaj mëftoj mua si përfajcues të partisë demokratike. Pas takimit me presidentin Begaj, deputeti demokrat Enkelejt Alibea i bëjë bëri me dhije se aji është autori dhe drejtuesi i partisët demokratike aktualisht. I pyetur nga gazetarët të më herët, aji ka shën i fëtuar në president edhe, o, edhe ka shën i fëtuar në president se dhe o erët bëllik bashi nga rritë e melimje. Alibea e shpreru në se aji është fëtuar si përfajsuesi vetëm i partisët demokratike duke lënë kështu në hije kreun aktual të Parti Demokratike Berishën. Eci me të tjera informacione. Pas një muaj në vlorë, Libraria me e madhe lundruese arion ka ikur dhe ka lënë Shqiprin, me që nëse është qyteti i jua, jot. Libraria? Libraria? Ratë për një nëse dje që kështë e libraria lundruese në vlorë, sa pak e pas kam promovuar. Ja, në e tërgoj një të lakë. Ja, njërshyla. largohet nga vlora libraria me e madhe lundru Logos Hope, e cila qëndroj prej uh, më mëte përse një muaj në qytetin e Vlorës. është larguar a rrethorës 15 ditës e djeshme, të eksa dhe të ketë si destinacion një tjetër shtetë. Pra, që ka i joni, me i fjallisht e transit këtu. Si? Po mirë, varet nuk në qëfar gjuhe, që në qëfar gjuhe kanë, i kanë pas libra, se vlonja të djetë, nuk flasin anglisht, flasin italisht. Ne, i se mire bëri që iku, ka të tjerë që duan të azgjerojnë diturin e tyre, do nga vi njërin a i kanë njërin a vjenë, kështu që në regullë. Ti vajte për ta, por ti të apër diturin të vjenë? Në vlorë, jo, <laughs> nuk vajta me të ndrejten. <laughs> Shkonë Arjoni. Shkonë Arjoni. <laughs> pa, pa tjetë. <laughs> Dashurje, mire ande, Arjoni ka filluar të shkoj dhe këtej, tashi. <rë> I dashur e propozon. është i bravo në gjithë Shqipërin. Të <rë> ka pak të unë. A ishtë të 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 dhe barë, në no, atë po e për e po, po, po. dhe po. dhe interes <rë> për mua për bërë nga tira e Sipër. <rë> Se, për Florën e ke arruar? Për momentin po, për më ndaj për në i hanë lepër. Se arruar një rjo originë. Kërë është fundjava, rjo i gëngë të. Ja, ja, kërë ja, ja. po. është ba po. Kërë është kërë është <laughs> okay, si I dashuri e propozon me unazën e veçan, ta jo e godet me shuplak në fytyr. E kishtë e trastuar, kjo përnda. Ja, i, më përsi i, për i propozon Robin mes gjithë dhe aty të tërpizot, ja jo do të në thoshte jo, a jos dhe thoshte ciklet, po nga sikleti. Pa jo, përnda e ka bërë atë veprim. Si një djallë e... është goditur të me shuplak pasi i propozoj të dashurës ati me një unazë plastike gjatë një loje futboli. Ah, A, ishte vlera e unazës që trishtoj atë. Vajza më të... ndoj se do të fejnë. Vëmi roli li të luten, duke të luten, të qënë se ju e një feministe, në përgjësi a, vajza të janë feministe. Po e një sken të skenë të kështë ndodhur në të kundër. Pra një vajzë të kështë propozuar një djalit me unazë, dhe e djalit të kështë lëshuar një shpull në mes të gjithë. dhe. Që do ndodhë me atë djalin? Vajza do e hatë kraun. A pëse ka, ka <laughs> Mali, masë ja, dhe sasi edhe për, për shkullën? Jo, të, se tani, ne po flasim për faktin që ajo, Mirja ka bërë se, ka se unaza të. ishte plastike, më të bëjmë këshu umore pa fundi këtë gjë. Por nëse do të ndodhë të e kundër që një djalë do të dhunon të publikisht jo një vajzë, vajz, po egzakt, po nuk besoj se dikush është marrë me dhunën. Po të mere, sa po me të mere. Hajde mere, Lili. <laughs> Shkojmë, Lili, e lëtë të ishte më të përpyetje për ty sa për mua. O, jo, kisha kësha kuriziteta qonim dhe rinë fundë lajmin, a ka i A për ta lezuar, po, ja, lezojmë. Një djallë është goditur me shuplak pasi i propozoj të dashurës së ti me një unaz plastike, gjatë një loje bejzboli, vajza mendoj se do të fejohi me të dashurin e saj. Në video e cila është bërë virale tashmë, mbi 200.000 shikime të regojnë tifozin, tifozin që ndalon të dashurin e ti, teksa kësa jo shkon drejtë të sediljes së saj gjatë lojës. E në fakt, më pas a i e tërhe, tërhejsh me kujdes të dashurin e ti, të hutuar pram vetës dhe e puthë ndërsa shprehet të dua. Djali gju një zohet, ndërsa e dashura habitet dhe ka hapur kraun. Dhe ka hapur kraun në sensin për partë të partë të fjallës, ja ka hapur kraun <të> fityr dhe aty e ka ndaluar. Mili, li për te humorit, prapë gjithës si është dhunë, unë dua që të të theksohet edhe keqe që e bërë një vajzë nuk duhet të nëmvlerësuar. Mos qesh, Ariol, është e vërtet. O, vërten. kjo ishte... O, pëse qeshim, mo... nuk... Jo, shumë e vërtet. Realisht, pse ne duhet të dhënojemi nga ju dhe gjithë qeshin? Jo, dhe dipëse po qeshe se thash, po këtu kanë kërën në një herë në... Po, <laughs> kam kërën shpull. Si duke shpul. sigur e ka vuaj të rrë. Qiko, unë jam me i den... Qiko, që janë këto femra që shëqërojë Gjithmonë duhet të këthesh faqen tjetër. Dhe ka artë i moment që i ka këthyër ato shpulla. <laughs> e lili. Si, jo dhe nga kjo. Si, jo, jo. <laughs> jo, po prit njërë, si e kishe ti, kur i qëllon nga kjo këthe të këthen të tjetërën? Jo, jo, unë, unë, kur me qëllon të këthej, okay. këtheja tjetërën. <laughs> Shru thot Jezusi dhe Arionë. E lili, e të Hans në iman mund të ketë mashtruar më shumë se një qinë herë në një qinë lojra. Wow, wow së, së së si ka talë? Një jetim ka zbuluar se shahisti Hans Neiman ka gjasa të getë mashtruar në më shumë se 100 lojra online. Mjeshtri 19-veçar Amerikan është akuzuar më parë për mashtrim nga kampioni i botës që e ka emrin Charlesen, i cili tha se nuk do të luaj më kundër ti pasi a i mashtron 31-veçari dhe dorheshen nga ndeshja në internet duke kundërshtuar kështu në e ti me nejman muaj e kaluar pas bëri vetëm një lëvizje. Po si ma shtronë, ishte... këtë kam kurizitet. A, të shi, ishte takimi të rejë parë? Shumë dashke tjeri. Shumë dashke. Ja, thot. Raporti prej 72 faqesh nga qes.com tha se kishte një munges të provave konkrete statistikore, ku nejman kishte mashtruar kundur qels ose ndonjë loje tjetër. E di që ka ndodhën njërë me një shokun tim, ishte është po, histori shumë e bukur në, në lidi me shaun. Se di, po, kjo shoku im ka bërë këtë gjë. U njojt me një vajz. Ajo, luante shumë bukur shaun, dhe kjo për ti thënë asaj që ishte njosh, i thotë, unë jam kampion, i thotë në shaun, jo, je kampion, si nësje kampion, dhe e lënë që kur të këthesh në shtëpi, në online do luante në shaun. Dhe tha, si t'ja bëja, tha, së kisha i tha, si t'luaj e shame atë, nësë di fare t'luaj e shame, që bëra, tha, apa një faqë online, ku luaj e shame i kompjuter. Dhe kompjuterit tha, bëja tha, lëvizet e asaj, bëja unë, tha. Dhe lëvizet e kompjuterit, ja bëja unë kundra asaj, te faqa ankra. Do t'i tha që fitova. <laughs> <laughs> Do la kam tha, për pak, tha, dhe risa. Erdi momenti, tha, di, oh, dhe t'i rova si i thashe. Si në në bëjt bëjt dhe t'vjeqari, dhe i. E, exakt. Bravo, exaktisht. Mirë, uh, Lili, ishte lajmi i fundit, apo kemi dhe një tjetër lajmë? Jo, uh, të mbyllim kështu, ose me një këshill për, për arionin me qënë se kuzhin, të shkojnë në kuzhinë, të gjithë në pëlqenë, thot, por së dy e si të ndalojnë ngrënjën e brumit të përbërë. U, uh, shi, shi. U, uh, sa keq, pankejk, pra sa... E di për qëfar fliste? Për qëfar? Për vezën e rrahur me përbërës të tjerë. Pra, bënd të keqë. Sepse po, sepse ka salmonellë dhe uh, salmonella duke u përzirë me përbërësit e tjerë, uh, helmoj. Mi pa, po salmonella e ka kuatën, se tani si jemi dhe aqë një randë, salmonella ka kuatën e uh, gatimit shumë të ullë, që do thot mjafton pak temperaturë për të shkatruar, nëse po flasim për salmonellën. Nëse e hatë gjallë një produkti cili mund të jeti prekur jo, në salmonellë... Jo, sështë për, e përzien me, me produktet e tjera. Po nuk kryojt salmonella nga hiqi. Salmonella është një që ose ka prezente produkti, ose mere, të si themën të këprishe. Nëse, për ta asërruar këtë histori, um mund shkonit të shkonit dhe të vizitoni ora një uspik të vë, dhe të aletzojnit të plot këtë lajmë për të zbuluar nëse keni bërë apo jo nga bime kështu në kushin. Lëm të hapur, kjo Do ka ta për të lejtë në stavohë, dhe të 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 të